cili është qëndrimi juaj dhe i BDI-s për shitjen e tokës, konkretisht monopolit, 1 metër katror, 1 euro? Ajo është puna më makabre, krimi më makabër që ka ndodhur në qytetin tonë. Do me thënë, përveç një keq përdorimi 5 milion eurosh, para të cilët është dashur të hyjnë në buxhetin e komunës, kanë përfunduar në xhepa privat. A ka përgjegjësi për këtë edhe BDI? Absolutisht që do ketë një procedurë ligjore. Jo, po flas, a ka përgjegjësi për këtë edhe BDI-a? Absolutisht jo. Duke marrë parasysh që ky plan është miratuar në vitin 2021 nga BDI për këtë plan që po flasim, nga për t'ju shitur tabat. Asnjë lidhje logjike nuk ka. Gjitha janë manipulime, gjitha janë mashtrime. Po ne kemi dokument për këtë që domethënë nuk është e vërtetë. Në krye me Bekim Mehmetin është votuar ky plan. Po s'ka lidhje puna e planit. Jo, po flasim për këtë pjesë të monopolit. Absolutisht nuk është e vërtetë. Shitja. Si është e vërteta? E vërteta është se plani që ka qenë për ndërtim banesor A2, udhëheqësia aktuale e ka ndryshuar, e ka bë G2 për objekte industriale, me cilën është mundësuar që të shitet 1 euro metri katror, pastaj përsëri e kanë bërë A2 për ndërtime banesore, dhe kjo i ka krijuar atij operatori që e ka blet një përfitim 5 milionësh, i cila është nënshkruar një para kontrat që i gjithë ky manipulim tjetë, do me thënë, vetëm në interes të disa njerëzve që kanë shfrytzuar. Unë kemi një dokument që për këtë gjë mba përgjegjësi edhe BDI-a. Absolutisht nuk është e vërtetë kjo. Këtu do ndalen te pjesa për shembull te pjesa e shitjes së Teteksit. Pse nuk keni qenë kaq të zënshëm? Edhe Teteksi u shit në periudhën kur ka udhëheq BDI. Absolutisht nuk është e vërtetë kjo. Si nuk është e vërtetë? Teteksi u shit në kohën e Teodorifit. Jo, Teteksi është një kompani private e cila e ka blet tokën, me sa jam informuar unë, se nuk e di tamam, e ka blet tokën nëpërmjet Ministrisë Financave, dhe nuk ka tokat që janë ndër objektet dhe që e shiti Teutarifi. Jo, nuk e ka shit Teutarifi. Absolutisht e pavërtetë është kjo.